Prishtina, si kryeqytet i Kosovës, ka vende të shumta të ndryshme ku njeriu mund të ushqehet. Por ne kësaj rrade, për të ushqyer, kemi zgjedhur një vend të vogël me zemër të madhe e ushqime të shijshme vërtet mbreslënëse. Arsyeja kryesore pse kemi ardhur këtu është për të kuptuar se kush është njeriu prapa atyre ushqimeve të cilave ju jap shije. Hajde të shohim. Marët mirë paq. A u lodhe? Jo, jo, ju a e mirë qeni. Mirë, mirë. Ka dalë zonin Prishtin që je njështër me përvojt madhe e nusime. Faleminderit, pa e kongë në omë, mirë, mirë. Qka përna rekomendën në omë? Ju kësha propozu ka një pizë. Qfar pizë a përna për? Pa, ju propozu një pizë shpije edhe një pizë 4 stagjone, 4 stime, të? Ok. Hajde po presë. Dhe t'jo në qohë më sa në oti, i lindu një rritë një në Prishtinë, kështu që kam jetuar në Gjermani 30 vite, me profesion kuzhinjer, kuzhinë italiane, punoj që 30 vite në Gjermani, kam një eksperiencë, kështu që i pregaditëm gjitha në restoranin tonë pjatë, këtu për momentin servim, vetëm pizë, pas dhe salatë, mirë po mund t'jo ofrëm mishterive klientve dhe peshk, mish dhe specialitetet tjera italiane, si pas dëshirës dhe si pas porosisë. E cega më herët do të kemi një provoj 35 vjeqare dhe kështu që i kemi disa kombinime me vërtet shumë të interesant që qatë që përprovoj një herë, po të shumë bise mire dhe pëse kemi jatë që një jatë gjithë. Unë e jam i lidhë i rritë në Prishtinë, vitet e teleta ka moshtru profesion në fotograf, vitet e teleta konkurova në zëri për fotograf, nuk më pranon, kështu që shprejhem nuk pata ati të rrugdole dhe jam si jo grubetit. Kështu që dënëm atje, gjuz dishëm, profesionin tim së mujta ta ushtroj, ty fillohat punoj në pizzeria italiane dhe aty ushtroha profesionin e kuzhinjerit. Kështu që kemi punuar në Gjermani 30 vite si kuzhinjer, me qatë pun kemi rritur familjen, kemi regulluar dokumentacionin, tashtë jemi këthyrin dhe kemi vendos të punojmë, të kontribuojmë për vend lindje, për në dhe tonin. Ka ndodhë jatë shumë, da. Mirë po një që e cekë e stashtë për momenti me nërë mu fitu, isha duke baruar pizën, ka pas italiane një si kullim ashtu me qeramide, si antikë, si tregullume, edhe të hudha pizën për sipër, ajo është të ikon një gosht. Edhe për një herë, u hudhi, pizën është të kapë në gosht. Edhe nuk ra pizën poshtë. Në atë moment, do thotë, qka u bu, më rogi pari, kur shohi, qka u pizën në gosht. Pasare, jo më nukë, disa herë ta bëja atë trikë, po s'ka mujtë e bëmë kërra, është që një herë më ka ndodhë kjo, kur se harë i tani jetë këtë. Tim kemë biseduar alë të shkolla normale, Gjinë Gazuz, ndohë të qytë maherët, që kishin të hotelirisë, ti marën me disa nëzanza dhe ti ushtrojmë, se kam dëshirë këtë bagaj që kemi, këtë provojt punës që kemi, ti mësojmë rininë, ti mësojmë djemë të vajzat tona ta ushtrojmë këtë profesion në njërë profesionale. Va bene. Allora, mille grazie, Clan Kosova,
Che è arrivato bei mia e io saluto tutti, mille grazie ancora una volta. Ciao, ci vediamo a Federer's Action.